e ime, a që kisha dashur që t'je ma fërteje, të shohë se sa je rritur. Por edhe pse jam lark, lark sa që na ndajnë dy botra, unë ndjej veten krenar dhe shumë ma fërteje. Unë që po i flasë rrë jam bashkëshortja e komandantelit, që pafarësoj dhe dy fëmijët e mi që kam mbetur jetim. Familja e komandant Telit vazhdon të endet rrugëve, pa pasur një adres se ku banojnë. Komandant, komandant në thinin flokët, ti po mbeti ri. Bia ime, ngre kokën lartë se nuk dëshiroj të qo, se si e ndjen vetën jetime. Shprej kur i ke ti. Pa mbështetje nga askush, familja e dëshmorit Lefter Gozhaj, i njohur në luftrat e Kosovës dhe Maqedonisë si komandant Teli, kanë zgjatur dorën e lëmoshës. Ka qenë një moment shumë vështirë, që do dilim nga shtëpia atë natë. Bia ime, letrën që po e lexon, është shkruar mu në front, ku dominon fryma e barotit, fryma e liris. Djali ka pas probleme me ndëshimin që është i vogël, edhe ka probleme me ndëshimin. Me fjallë nervin e ndëshimit e ka të dobët, nuk e ka të dëmtuar. I drejtohem komplet shqiptarve, kudo që janë. U drejtohem atyre burrave të luftës, veçanti, që kanë përjetuar çaste të vështira, që e din luftën, që e din dhimbjen, që e din dhe e mendojnë më shumë se të tjerat kur mbetesh jetim. Që të kthejnë kokën nga ne, me ato pat mundësi që kanë, dhe në ndihmojnë që dhe ne të kemi një streh, që dhe fëmijët e Telit të kenë një shtëpi të tyre, që mos tërkasin jetë të tjera, që të rriten dhe të shkollohen. Bia ime, janë këto fjalët e mia të fundit, sepse pas kësaj nisem në një betejë në të cilën nuk kam brapa. Dhe jo letrë shkruar të në betejën e Rashinës, se s'ka mundësi me fjalë më shumë. E kam kuptuar që aty ai ka menduar që nuk kishte rrugdalje mund të kishte. E dashur, mos ja trego dhe mos ja lexo letrën çupës tonë, derisa të rritet e derisa ti mësoj shkronjat. Ju dua shumë.